ka thënë hajtë mundim njëri tjetër. Dhe kjo të shpjegon dy gjëra. E para, numrin total të votave që mori Partia Demokratike, që janë marrë vetëm me struktura dhe nuk kanë kaluar për te i gardit, prandaj kanë marrë 500 e pak mijë vota, dhe ajo që është më e bukura, është që doktori, duke e ditur, mendoj unë, shumë mirë masakrën elektorale që kanë bërë kandidatët e tij ndaj njëri tjetrit, ka thënë me vete, me drejt Zotit, dhe unë po tisha, kur ka bërë nami Njorida fjala vjen me atë ndoj, imagjino çfarë na ka bërë Edi Rama neve. Edhe ka drejt ai kur thotë është masakër, olla. Se kjo është masakër. Disa masakra brenda një masakre. Fal, po në momentin që të vjedh, janë betejë të ndryshme, momentin që të vjedh shtëpia, që vjedhësh brenda shtëpisë, imagjino ç'ka bërë komshiu, logjike thjesht. Kështu që unë doktorin vetmin që mirë kuptoj në këtë histori, i cili është për mua i preri i madh në besë, e kanë prerë në besë, është ai, se ato e kanë prerë 2 herë në besë. Kjo ka qenë udhëzim orientimi doktorit. E para duke mos i bindur. Sidomos Jorida Tabaku nuk ka qenë orientim. Dhe unë them që doktorit i ka ndodhur kjo, ta mbaroj Ermal. I ka ndodhur kjo doktorit. Doktorit e para që i ka ndodhur, ose prerja e parë në besë që i kanë bërë të vetët, ka qenë kur nuk kanë kaluar për te i gardit, por kanë bërë vetëm luftën e ngushtë brenda strukturave për të marrë këto njerëz të strukturave, grup seksionet, për të vendosur qoftë dhe votues, ato numëruesit atje për të bërë këtë marifetin në fund, më the thash. Ky ishte besprerja e parë. Besprerja e dytë ishte kur i thanë tani mbrapa që besprerjen e parë e bën të parët, pra këta marifet xhin. Besprerjen e dytë e bën dytët, që për të ruajtur cipën e tyre, me drejt Zotit, ta dytët e kanë bërë tamam, por e presin besë një farë mënyre, është që i kërkojnë të ndodhi kjo që ndodh, që merra uloni një parti atje matan, siç e lejon ligji, me që nuk e jep vulën Partia Demokratike, me legalitetin, edhe të bën gjëmën. Kështu që unë nuk e di, po me këto vetëm për një saksim, më falë. Ideja është çfarë ka ndodhur këtu që t'ja themi dhe çiko, se ne bëjmë çiko humor, sorrollasim temën, por t'ja themi dhe opinionin publik. Problemi këtyre është se orientimi partijak në secilën parti kanë qenë komisionerët. Prandaj masakra në thonjza ose vjedhja ka ndodhur tek anëtarët e komisioneve, sepse aty kanë pas komisionerë, janë 4 komisionerë, secilës parti, PD-ja ka të vetët, PS-ja ka të vetët, PD-ja me alatët ka të vetët, PS-ja ka të vetët, dhe pjesa tjetër ka qenë vëzhgues. Orientimi ndodh kur mos kryetari partisë, që nuk merret me këtë punë sepse Rama as Berisha nuk ka interes, pra Berisha shkoi të tregonte përkundrazi, pra shkoi të tregonte farsën, pa ditur se këta kanë vjedhur shtëpinë në Afrika, se nuk do vot besoheshin. Në Afrika se orientimit dhe çfarë ka ndodhur, nuk është kryetari i partisë i ka vendosur komisionerët që thonë votoni ju Jorida Tabakun ose firmosni fletët e votimit pa firmosura për kandidatin, po për subjektin, firmosini në emër të Jorida Tabakut. Jo, kryesisht kanë qenë sekretarët e përgjithshëm ose kupola e Partisë Demokratike ose Partisë Socialiste, që e kanë lënë një kandidat apo jo, një kandidat apo jo, e kanë lënë me komisioner apo pa komisioner. Se mendon që i kanë gënjur më bale. Doktorin e kanë gënjur, i kanë thënë gjë, ne nuk kemi bërë kështu, na e ka bërë Rama. Dhe ai shkreti e ka marrë për të mirëqenë. Po jo, më fal. Mua më duket viktim doktori, po. Beson ti Floget që beson që mund ta gjeni njëri doktori? Po. Patjetër. Ata, më fal, ata biem dakord për diçka. Kur i kërkon, më fal bale, kur i kërkon tërheqjen kryetarit partisë duke ju referuar Nenit Basha, ti miku im që ja kërkon, fjala vjen kushdo që tjetë nga ata që janë sot deputet, ata du ta japin vetë dorëheqjen të parë. Sepse kur nuk humb Silvinjo, humb gjithë skuadrën. Tani, sigurisht që Silvinjo është i pari që bën hapin mbrapa, po pas asaj du të mbajë secili përgjegjësinë e vet. Këta, duke qenë se nuk duan të mbajnë përgjegjësi, e kanë gënjur dhe i kanë thënë na ka vjedhur Rama. Kupton? Dhe asnjëri nuk ka thënë që vërtet Rama mund të na ketë vjedh pak, po kemi bërë dhe ne ca marifete të vota për. Ajo që është kontradikta e madhe në këtë histori është që numri i votave që janë të manipuluara brenda kandidatëve është
nuk e di se sa përqind më i madh se sa numri i votave që mund të jenë ndër subjekte. Pra nëse në një kuti del që PS-ja ka marrë një vot më tepër padrejtësisht, këtë rezulton që ka marrë ndoj 30 më tepër Ma ishi merak, o Ermas, Shqyqë. prandaj po thoni, ma ishi merak. Ti mendon se doktori do rëntonte partinë që të voton Jori Databak? Asnjëherë. Unë mendoj me të drejtën duke njohur natyrën dhe është shumë e madhe. Jo natyrën, duke njohur dinamika që ka ndodhur për dinamikat brenda Partisë Demokratike, se natyrën është fjalë shumë e madhe, por po them profilin e tij politik. Po. Zoti Berisha mund të ketë iniciuar apo njerëz pranë Zotit Berisha orientimin e votës drejt zonjës Tabaku. Sepse ju është dashur një njeri i cili në këtë situatë politike ju është dashur për të dhënë atë idenë që gjoja ne nuk jemi refraktar, ne e bëjmë dhe pjesën e bashkimit. Ta nxjerrim më të votuarën. Po ishte gazi më. Por ka diçka. Jo, ka diçka në këtë pjesë. Ajo që mund të ketë dalë jashtë situatës është numri i madh i votave që ka marrë zonja Tabaku. Dhe tani me këtë që ne pam, zoti Ali Mehmeti për shembull, do të ngrej edhe një sër artikulimi dhe në opinionin publik fakti që zonja Tabaku pasqyroi sigurisht e njeriu që tashmë kishte kredon morale për të synuar Partinë Demokratike, kur ne me kaq pak sa na kanë ardhur informacione se nuk është hapur, del që treni bullgar pas ka qenë brenda PD-s, se ky është tren bullgar, ky është tren bullgar. Ku e di një unë i vorfni që armiku i Shetisha. Treni bullgar ku i ka pas rajën, ose treni bullgar ka ndihmuar PS-s. Janë ca vagona të vegjël, e kupton. Treni bullgar i PS-s ka vajtur edhe te Po patjetër po. Ka pasur disa vagona të PD-s. Po atëre i bie. Makinisti kush është? Ore makinisti kush është? Po makinist Nika i vetëm me Edi tha. Ore, do të bëj pyetje. Makinisti i trenit. Tani me këtë logjikën tënde, mua ky arsyetim më bën sens vetëm kur e çoj në një nivel doktorash debati. Doktori i vogël përballë doktorit të madh. I bie që doktori nuk kishte pse të ngrinte Joridën për të thënë që ne jemi të bashkuar në diversitet dhe ne edhe këta që s'kanë menduar si ne i mbajmë në gjirin tonë. Se ndërkohë kishte profesor Agronin, kishte zotin Bardhi, kishte këta zotrin që Ali Perëndin e këto me radhë. Kishte po Ali Zoti e tha, unë në rregull jam Marrokun, tash duhet masë çfarë ju. Atë zotrin e si e ka ai nuk do e vinte atë. Ai Divjakës, ai Koreshi, pra e ka, tani e para, pse doktori, ka dhe Xhelën, pse duhet tani doktori që të ngrej dhe të japi mundësi këtyre, si thuhet, çfarë quhen ato brenda partisë? Fraksionet. Po, këta fraksionistë tani, pse duhet shtoj potencialin, mundësin që të ketë shumë fraksione kundër ti nese, si që Luli tjetri. Po, pse do të bënde me Joridën dhe vetë një logjik, se mund, është që kanë parë shifrat, kanë parë sondazhet dhe ka thënë gjë. I vetmi ka thënë doktori që mua ma rrezikon edhe karrigën e kryetarit Partisë Demokratike për popularitet, që nuk ka patur kur mbështetjen e strukturave të Partisë Demokratike, kur, strukturave lartë, po themun, pra të kryesisë, është doktor Ali Mehmeti. E vetmja që mund t'ja presi kokën Ali Mehmetit se ka gjitha strukturat e Tiranës, është zonja Tabaku. Po japim i dorë dhe ne, me logjikën tënde, po doktori mund t'i ketë dhënë një dorë, po unë them që një dorë doktori, një dorë lan, një dorë vagon. Po një dorë mund t'ja ketë dhënë. Një dorë lan, një dorë, mund t'ja ketë dhënë një dorë dhe komisionerët e PS-s që kanë mbyllur syt. Po patjetër. Ajo është marrëveshje më. Marrëveshje. Edhe ata kanë bërë kështu me votat e veta, se ka pasur dosë në 2011, se e kam rrëfim në vetë, apo nuk duhet, jo, unë nuk po e them se, jo, nuk po e them, po jo më vlla se duhet shkoj, nuk dua, unë Altinin e dua, Dumanin, po kur i shoh nga televizor, jo ta kem përballë në spas. Po e kam qarkullojnë zëra, se mund të tregoj historinë e kafenes, dyshohet, thuhet, e kam lexuar në rrjetet sociale për komente. Bëhe si Berisha në fund, vej pikë pyetje. Po doktorit nuk i bën përshtypje vajti atje. Unë kam lexuar në rrjetet sociale, në për komente, në për mëset thash, që në vitin e largët 2011,
edhe 2009.